Rrisit e qeverisë së majtë mbeten ende jetime. Ministria drejtuar nga Eglantina Gjermeni dhe ajo që mban drejtimin Arben Ahmetaj mbeten ende pagodina. Kjo është arsye pse të dy ministrat kanë gjetur stre në dy ministri të tjera. Kur kanë kaluar afro 2 javë nga dita e betimit të qeverisë, Ministri e Zhvillimit Urban dhe Turizmit Eglantina Gjermeni dhe Ministri i Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes Arben Ahmetaj po shijojnë ende strehimin e përkohshëm në selinë e kolegëve. Që nga dita e parë e nisi së punës së ekzekutivit të ri, Ministria Gjermeni së bashku me kabinetin e saj janë vendosur në Ministrinë e Transporteve dhe Zhvillimit të Infrastrukturës në pritje për të vendosur më pas në ambientet e ish Ministrisë së Kulturës. Të njëjtën situatë po përjeton edhe Ministri Arben Ahmetaj, i cili së bashku me stafin e ngushtë po mirë pritet në ambientet e ish Ministrisë së Ekonomisë dhe Energjetikës. Ministria Ahmetaj do të zhvendoset në gjysmën e godinës së Ministrisë së Mbrojtjes, ku do të bashkëjetoj bashkë me Ministrinë e Financave, e cila nuk do të jetë më pranë kryeministrisë, pasi në godinën e saj do të qëndrojnë tre ministrat e shtetit. Ndërkohë puna po vijon edhe në godinën e Akademisë Ushtarake, ku do zërvend Ministria e Mbrojtjes, ndërsa Ministria e Kulturës do të zhvendoset në zonën e kinostudios, pranë Alba Film. Pavarësisht restrukturimit të ministrive që u shoqërua me emërtime të reja të tyre, i vetmi dikaster që kanë ndryshuar emrin është Ministria e Ekonomisë. Ministria e Transporteve dhe Zhvillimit të Infrastrukturës vijon të mbajë emrin e mëparshëm, ndërsa ajo e kulturës nuk ka asnjë tabelë. Por për të ambientit ajo çfarë mbetet shqetësim kryesor për ministrit e reja është mungesa e strukturave. Projekti i ministrit e kanë gati, por për të miratuar, pritet rikthimi i kreut të qeverisë, Edi Rama. Në dorë të Ramës mbetet edhe përcaktimi emrave të zëvendës ministrave, që pritet të jenë nga dy për çdo ministri, por e ashtuar tre ministrit e shtetit. Deri tani, socialistët kanë mbajtur të fshehtë emrat, pavarësisht se në disa prej dikastereve po lakohen njësër për tyre. Arjan Kraja dhe Gjergji Teniqezhi janë emrat e lakuar për në Ministrinë e Mbrojtjes. Në Ministrinë e Energjisë dhe Industrisë pritet emërimi si zëvendës ministër Ismail Lukos, ndërsa Ministria e Arsimit pritet të ketë zëvendës ministër Nora Malen e LSI-s, ndërsa emri i dytë pritet të jetë nga radhët e Partisë Socialdemokrate të Skënder Gjinushit. Ndërkohë që lista që kreu i LSI Ilir Meta ka përgatitur për Ramën mban edhe emrin e Sokol Dervishajt si zëvendës ministër jashtëm, Malin Lazimin si zëvendës ministër integrimit edhe Dorian Duçkollarit të energjetika. Zëvendës ministër tek shëndetësia pritet të propozohet të Gjergj Shkoja, kryetari i PS së moderuar. Në pikpyetje mbeten përfitimet në rang zëvendës ministrash të deputetit të Partisë Kristian-Demokrate të Shqipërisë Mark Froku, si dhe Petro Koçit. Megjithatë, këto pikpyetje kanë një deadline kur do të marrin përgjigje, pikërisht me kthimin e Edi Ramës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës.